Për herë të parë në kryeqytetin shqiptar, bizneset greke kanë prezantuar produktet e tyre në sektorin e turizmit dhe agrobiznesit. Rajoni e Epirit, njësi administrative në veri të Greqisë, në bashkëpunim me Alp Partners dhe Albanian Tourism, kanë sjellë në vendin tonë operator grek të cilët prezantuan produktet e tyre bio. Sipas të dhënave që kemi, Epiri vizitohet nga shumë turistë shqiptar. Prezantimi i produkteve sot është një mënyrë për të fuqizuar marrëdhëniet midis dy vendeve. Epiri ka shumë për të ofruar turistëve shqiptar, duke nisur që nga turizmi malor, por edhe ai bregdetar. Hotelet ona ofrojnë mikpritje dhe gastronomi të veçantë, por edhe sporte të ndryshme. Të gjitha këto Epiri ofron për vizitorët të gjitha shtresave sociale. Vetë bizneset greke rrëfejnë se prodhimet e tyre janë tërësisht bio. Unë jam prodhuese e bimve mjekësore, i kemi prezentuar në të gjithë botën dhe tashmë vim edhe në vendin tuaj. Ne prodhojmë glikote famshme greke, produktet tona janë tërësisht bio, nuk përdorim asnjë kimikat për prodhimin e tyre. Prezantimi e produkteve të Epirit në Tiranë u realizuar për 2 ditë me radhë.